Banorët e shtëpisë të moshuarve në Fier kanë treguar një akt solidariteti dhe humanizmi duke u bashkuar nismës për të dhuruar ndihmë për të prekurit nga tërmeti në Turqi e Siri. Ata kanë dhuruar 30 organ të rinj që i kishin marrë dhurat nga donatorë të ndryshëm. Drejtuesja e shtëpisë të moshuarve Dorina Gjino është shprehur se ky është kontribut i shprehur me vullnetin e vetë të moshuarve. Shtëpia e moshuarve Fier u sensibilizua direkt sa pam njoftimin për mbledhjen e ndihmave, për të lehtësuar sado pak dhimbjen e popullit turk. Kjo ndihmë konsiston në 30 organ. Ndërkohë të preku thellësisht nga kjo tragjedi të moshuarit, janë shprehur se çdo akt solidariteti në këto ditë vështira për popullin turk është i rëndësishëm. Në këtë i dhërim të kombit turk, kemi i detyrim moral dhe material. Kjo është mundësia jonë, mundet edhe më tepër, por ne bëjmë detyrën tonë. Ne, si popull shqiptar, jemi dakord të ta ndihmojmë popullin turk. Nisma për grumbullimin e ndihmave ka filluar prej ditësh dhe do të vijojë deri në fund të shkurtit.